Në Evropë, për shkak të fundit të lojtarëve, ka individ, 4-5 individ shumë mirë, më ka rami po disa ndeshje, por që. A është veç përvoja dhe kualiteti, Samir? Unë po besoj, si përgjithsisht me marë, po besoj që nuk ka grup të denjë për me dalë kampion, të marë parasysh një grup si Ballkani, si Drita, që janë superfuqi kundër kësaj Prishtine, edhe tek e fundit këto e ka dëshmu edhe me kohën që ka qenë edhe në vend të parë, edhe tash është në vendin e tretë. Kështu që unë po besoj që nëse arrin me dalë në Evropë, atëherë vitin tjetër kanë mundësi me disa përforcime të janë kandidat serios për titull. Okej. A ka që janë ndonjë rast këtu për me diskutu me Shpëtimin apo jo? Nuk ka pas diçka? Apo okej, ky që ka një rast? Jo, që nga asë rast. Ky pas ka nërku penalti, po nuk është diçka që vlen me diskutu, për shkak që po shihet mjaft mirë që nuk ka të bëj fare me penalti. Dalim në ligën e Jo, parë, me çfarë flasim penalti? Ky po gjutë si në ujë. Ja, Jo, më s'ka kuq. S'paska diçka. Po gjutë si në ujë. Po jo, more, po. S'bën me.